Spastrimi etnik në Çamëri quhet botimi i shkrimtarit në gjatë Merxhushi, i cili sjell detaje historike mbi genocidin grek ndaj popullsisë Çame, ka pozicioni i dëshmitarit. Atëherë, autori ishte vetëm 9 vjeç. Ne me dokumenta del që ne u përzum, jo se bashkëpunum okupatorin, që atë nxjerrin përpara ata, por sepse ne ishim musliman dhe ishim, domethënë, shqiptar. Autori hedh dritë mbi një nga ngjarjet më të rëndësishme për Shqipërinë dhe thotë se është koha të vërtetohet se ishin vetë grekët bashkëpunëtorë të pushtuesve nazistë. Evropa, bota e di këtë punë, po nuk e di, çuditem pse hesht të hapin dosjet edhe të dalë e vërteta, se nuk mund të quhemi më të akuzuar ne. Të gjithë kapitujt e librit, spastrimi etnik në Çamëri janë thirrje të qarta për hapjen e këtyre dosjeve.